kohën më të madhe e kalon duke fotografuar. Si fëmijë ka pëlqyer aparati dhe pas një kohë ka filluar edhe ta shfaq talentin e tij artistik. Është Toni Berisha, i cili ka thënë se i përkushtohet plotësisht këtij pasioni. Fotografia më ka pëlqyer që një kohë të moti, shumë moti, ama fotograf profesional, jëmë që 4-5 vjetë. Pastaj e kom ndrejse dhe studit e mija, që më thonë kryo aktivitetin të tohë, edhe në kësështë edhe mësej shumë për fotografin, se fotografia s'ka kufi, më thonë, zdo gjithë dhe diçka e re. Gjithë këtë kuaj ka shkrej për fotografi të stileve të ndryshme. Por që kohën më të madhe e kalon në studion e ti. Fotografi në studio, fotografi familjare, fashion, fotografi për bebe, fotografi edhe për qipte ndryshme, edhe për festa ndryshme, Shën Valentini, të festat e fund vitin, së të ndohë, vitiri, kësht lindjet. Fotografia më pëlqen shumë, ma shumë e bëj si hobi, si pasion, e bëj me shumë qef. Bashkëpunimi me Tonin është një bashkëpunim, është knaci me bashkëpunu me Tonin, pasi që kuptohëm shumë mirë. Ai nuk lë anash edhe fotografi në ambientet e jashtme. Si pas ti në Kosovë ka vende të bukura për të bërë një fotosesion. Zakonisht vendet i gjejmë bashkëpunim me çiftet, me personat që kanë bërë foto, që na kanë kontaktu. Do të thonë, pa disa vende i gjejmë na e propozojnë, disa të tjera na propozojnë edhe ata vetë. Edhe bim në kontakt të shumë lehtë me personat që kanë çfarë vend, nëse do të që nuk na lojnë me foto. Ndërsa gjithashtu Toni ka në mendje edhe shumë projekte, të cilat mendon t'i realizoj. Po tash në fund vit kemi plane shumë dhaja, kemi diçka që su po hala, kemi disa plane me tjashtit, kemi me dizajnera, kemi diçka me fashion, që paka shumë hala nuk është prit për kuj që i bëndë, se që ka më ndodhë në Kosovë. Apo tash për këshyemi, më prejsim edhe kush është interesu për dizajnerëve, firma ndryshme tekstilit, veshjeve, të shojmë si të dalë. Kemë modeli shumë mirë këtu që jenë prezentone, po kemë edhe të që në kam përmëtu që mund të marrë dhe pjashtit, që kanë zhjuë interesim edhe për këto veshjet që kemë në me fashën në këse, po edhe ato kanë shpej interesim vetë, marrë këtu me po punën nga ofër. Me aparatin e tia i vazhdimisht sjell fotografi të mahnitshme. Toni Berisha ka thënë se ky pasion i është shëndruar në profesion.